Escolhe-me Tech Pages. Add New. Pastor-me faixa de ré. Associada Tech Postimat. Se filim do estoy titulin, pastet Tech Plusi, mund të shtojmë nga elementet e tjera që gjenden aty. Pra mund të shtojmë rrjete sociale, mund të shtojmë video, mund të shtojmë imazhe, galeri, etj. Klikojmë Publish, pasi kemi mbaruar me faqen.